E mërziti fare. Gabim bani është ai sa. E mërziti është tash. Sa më zhumi ta natën është. Ore Sami s'ka përmend lek kurrë më shok. E ja bani me skemë, u mërzit si tha ti kom shu lek për në Itali demek. Në Itali demek. E tha pak. Sami ja ka dërguar lekt e dikujt, që son s'deshta më përzini këtë argument. Gjë me vëmendje, se unë e di që ditën e parë kur kanë shku lek, jo për Sami, për i të shokëve të mi. Sami s'ka çu lek ati, Sami i ka çu Aroni, Duanditit, X-it, Y-it, s'ka rëndësi se kujt. Lek ai ka marrë për tjetër kujt, unë e di jo për Sami, e di ka herë. Se për çka janë pagu, nuk e di për zotin, janë diçka. No, hajde kuptojnë e Sami në çuna se rob të motra e foli fjalë gjuhet të barriera. A nuk merret vesh ajo bro? Kush? Sami. Po sigurisht se s'merret vesh Sami, shok, se po të ishte marrë vesh do ishte si na. Si na, si ti e kushu, se unë Jo, për zotin e madh, s'është se na, se na u kushu si ti, se unë s'm ke fus veten në atë rrodhe rrjeti. Në? S'm ke fus veten në. Do ishte spaçator si na thash, të shit sopan se rrugës. Do ke më në copa shoh me prap. Thonë, bro, s'e them të thonë. Është ndryshe pra, pa ne them se kupton. Do ishte si na, njëri në burg, tjetri të shit sopan. Po si no, nuk kam Superman më po, ekonomikisht nash. Bro, më nuk di ku sa më brother. E më bandit. Ama kusho, edhe ti ama unë nuk kam ti ke bë më shumë ti. Për shnë je aty edhe ti. E? Se edhe për Samin ke zhujt edhe mos harro. Për ka kam gjujt unë? Ke zhujt edhe për Samin, mos harro. Cilin rast kam gjujt për Samin? Tani ke rrajt, veç se ja ke përmend se të ka thënë Sami mos e përmend emrin, se 100% i ke rrajt edhe për ata. Tani gjë këto. Ti je shumë djalë i keq. Pse më keq më vëlla, shi tash ti Po ta djeg. them pse je, për Zotin e madh. Po tash unë thjesht më ka thënë diçka nga truni jem. Okej, tani Sami ti e di shumë mirë se s'ka parë fare në TikTokun shqiptar, as sa ka njohur Sami Dubai, kur 5 vet qysh me betimin e mrapa i kanë para. Apo je dakord apo jo? Po, i ke rrajt për vetë, jam dakord. Për ty jo, parë Sami në TikTok o vlla, fare, s'ka parë në TikTok fare. Sami s'ka njohur TikTok. Kur kam rrë shanin, Sami nuk ka kanë njoft, apo? S'ka pa hin TikTok shqiptar fare. Okej, aty sa njoft. Do me thonë, Kebe, Kaprovi, Degradusi, Meleku, Shania, 5, pa Sami, gjë tani me vëmendje. Gjë tash derisa më fol, se më bënë. Po, do flasësh ti do flasë edhe unë. Kur jam kthy prej te Shania, kam hinë në shtëpi, fëmijën mos e paqën të rresha, se më bënë me bë. Ka hi Rasimi më ka shap se ke prek Shanin. Ala se më kanë ulë me bëth në tavalin. Në karrik. Si kam pas lek tas më shku deri në Gjermani, me ka nis asi kohës po ja përmend emrin, 1000 lek, se s'kam pas më valla, se më kanë degeneru në ekonomikisht atje. Me ka nis një tiktoker me F, tash e kuptoja se kush. Se si kam pas, o vlla. E jam nis se kam kryer punën, herën e parë. Pse po e fus Samin? Apo çdo muhabet ec. Okej, një minut, një minut. Ti apo më thotë mua se si ke rënë njerëz edhe për Samin? A s'ke ras njerëz për Samin? Këtë po më thonë ti për Samin, më shumë. Para 5000 veta. Asni. Ti e kam thonë se s'ka suportu Sami ty behind the skin. Suportu ka edhe Firen, edhe ty, edhe mu, edhe Jo, nuk më ka suportu po. Edhe Jusufin e Arabisë Saudite ka suportua. Ka ras Jusufi kënd për Samin? Edhe Sami thjesht Jo, më shok, ju të marroni, sepse me fol për Aroni nuk ju ras kush edhe nuk ecë. Do të me fol Sami, do të me fol për Nuk keni nevojë më nxë kush se na ka bërë muhabet. Jo, në gjë me vëmendje. Po nuk u përmend Sami. Problemi e vërtetë e vërteta të djeg. Ka ra Jusufi, a ka ra kanë për Samin? Sami është kryeministri Didi, kryeministri Didi që bani qa deshi me ju. Po ju, o vë, më fol të lutem. I ka kryeministri Didi. A ka ra kanë? Kryeministri Didi bani qa deshi. Po më thuj, më të lutem shumë. Ju futin të lashe, ju përplasi. Ka përplas me bandit? Të tanë dhe juve që jeni që në me thonë. Po bandit, mos thuj të tanë dhe juve. Se ti je në gjë sekond me vëmendje. Se unë ti më njeh para tonëve, para shumicës që janë Ore ti je burrë i fortë, i ke tana, nuk po ta them asgjë Jo, më të jo, më mirë, leni po më se mu, sa leni më boni, mu, a harrove sa betimin boni. tem që ta, ti e ke njoh betimin tem. Okej, more, ke bën edhe për vete ti. Po jo S'po edhe për tham. vete, unë e kam bën Po për kanë vete, qenë edhe bravo, arsye e të tjera mbrapa asaj. Nuk Se nuk kuptova. jam budalla. Nuk kuptova. Nuk jam Të budalla. lutem, ma thuj ti diçka. Që ose ti më thu mu bën be arën se s'ka një mua arën asamit ekonomikisht, unë nuk të bëj do të be. Gjë me vëmendje, që se ke logjik, nuk të bëj do të be se më më ka një mu. Po në qoftë se unë e sonte kam me kryu një hall, bandit, më gjë me vëmendje, që se ke logjik. Unë e kam me kryu një hall temin, më ka vra dikush në qafë, edhe du me kry. Edhe të bin dorë ty unë për 2000 lek, për 5000 lek, e ti më jep mu, edhe më thu s'du me ti marrë më kur. A jam të ra për ty atë njërin që jam të ra tani? O brother, ti u ti ja u ke bën bet Jo, njerëzve. po, thjesht pyetja më zot. Ora, lem, po të përgjigjem të pyetja, s'është kjo py përgjigjja eme gjithmonë është me pyetje, po ti se kupton. Jo, më Po shumë është shumë thjesht, më nuk duhet një bebe. Po pra, përgjigjja eme është ve. A je ti shaj Aron? Po, A je ti shumë thjesht? Jo, të lutem, mos devijo. Unë kam një hall sonte me ra njanin se më ka sharë, edhe se më za gjumë. Edhe të bin dorë ty për 5000 lekë më jep. Po. Unë e kryj. Tani ti a je të ra për ty apo jam të ra për vete? Je të erroj për veti, jam dakord. Po të çe të fol. Kështu si e ke thu ti. Okej, a je ti shaj Aroni se keni qenë live ti edhe Sami, kryeministër Didi? Keni qenë ti edhe ai, edhe o kon personi i tretë në live me ju, që unë kam qenë prezent ju ndjek aty, e di? Po. Edhe ai personi i tretë, s've ja përmendi emrin, ishte tu hell thërka te Sami. Edhe ti e shitën prit filanin e i the tash me që hindem ka fol fell e fell, tani pasha bash bash bën e be familjen ku të kapi ku më të rre. Edhe e Po. fute ja shove ben vetëm si ai gasmoj kryeministrin Didi. Ti je shumë gabim. Jo, mos e kam qenë aty. Po ka shaselin më shok, po më para Samit e para meje. Ore, A di Sami ka qenë musliku për kryeministri E kuptoj Didi e shumë shojë. mirë. Po çuna, ajo mat në shikoj live, ajo mat në shikoj live A please. se sa gabim jeni? Po, shikjo është pse unë dyshoj ti ti se ai ka pas gisht. Gjej sekond. Pa Gjak ftoftin, gjak ftoftin. A nuk e shajti Samin? A nuk e Po, a nuk hini në farka? Po pse s'kam ra aty unë? Po po, gjak ftofti, a nuk hini, a nuk hini në farka me Samin e ti e rraheti? Po tash i sekond. Samin Mua ku që nuk keni me rraheti as ai. Ja ka pa bë vet pa hin fare Samin qysh me selin, ndash me ditë e ka pa bë puçi. Shikoj sekond tani. Ty a ti e ke shoh në herë Samin? Po. Pse nuk po supozojmë nuk kam tur ty unë. Po Ta, ti pse e ka thu se s'mu ke tur kur me mro? Jo, a për Samin, a po të për Samin? Më ndoshta edhe për Samin, po me ditu. Kur një jetë për këtë familjes? Kur pasha shpirtin e motrës kur? Mos fal Okej, okej, për ka Asnjë pra. njeri në botë s'm ka kërku Sami për kunërzi. Pasha që s'di që ku uji. Pasha i këtuj si s'ka jetë pa ta në qoftë se Sami nuk më ka lut 1 milion herë. Unë mos e gjesh qa fëmin tem zgjallë, më ka lut 1000 herë të lutem arën, se më njeh familjarisht, do më thonë një rreth. Të lutem arën, mos u zë me kënd, që se ke nevojë për një gjë, një më i rrejt të largohu ti këtu. Jo më larg edhe se para do dish, se më ty e turni tjetër. Mos më bën, mos më bëni sekret me bën bën të ona. Okej, okej, besoj. Okej. Fjala jote. Zënë po se një tyra robi çapën, lidhje me mua mos i bini. Ma pas çka keni ju bën një. Po nëse s'mu ka lut 1000 herë, arën, të lutem. Kryet e fëmisë, familjes, largo prej TikTokut, që hape firmën se din se ka marrë nërtimin, hape firmën një më edhe më u fut në terren, në Milano me bën nërtime sene. Le TikTokun, le i sherët, të mu lut, o vëlla, ai nuk është shami për sherr. U shok, ata themi diçka dhe vën e vatën vesh. Vën e vatën vesh. Se unë e një jetën, nuk jam psikopat, unë flas pak, po di shumë. Nuk është Sami për sherrë, nuk i dën Sami sherrët në shqiptar, se e kam njoh më mirë se ti. Me dosh Sami Dubai sherrët, o bandit. Më vrap ti lumi zot tonëve kanë 30.000 euro, na kushtojmë të tonë, ti e di shumë mirë. Jo, po vjerë, po, po, Gënjen, gënjen. Jo? Gënjen. Po pse sa kushton ti? Kanë pagu edhe më shumë rët. 2500 euro kushton. Kanë pagu më shumë. 3000. Kanë pagu shumë e më shumë. Bandit, lutem, kam vëlla. Sa pa të pagu ti? Kam vëlla. Sa pa të pagu ti? Sa pa të pagu ti me shokun tënd në Unë Amerikë? për këtë non s'kur s'jam turr me ty me zemër më shok. Don Caster, sa pa të pagu ti edhe shoku jot? Unë kur më shok, e ka i bërë reklam vetit. Për zotën e madh me pagu unë ishe i marrun ti. Po, Pasha kokën e familjes marrën, Edhe me pagu nuk unë më bëzën, vallë, por, Po jo, mos mos më e- pak mos se e nuk rraj e paguaj. publikun, ke marrë djelte e shumë Leni, grimës në mos- telefon. leni, leni, Ke për leni, mua, i ti lam- për i mua, lam- po po i jo lam- jo jo se o, këta bandi, mendojnë i se lam mu mesh. autoreklamat. Ti për mua E, ke marrë në telefon djelte e shumë grimësit, i ke marrë në telefon kushit mi, I lam autoreklamat, ishte marrë beti të sa. ke marrë do kushit mi në telefon, edhe ju ke thënë për mua, Je të rrejt. ti. Je të rrejt. Ti je manipulues në live. Mos u bë manipulues me mua se nuk të shkon. Mos të shit babën dhe me të turna e të bëj. Nuk më bën asgjë gjë kusho. Ti Sami, Aleksi, Klevio, kur njëri për ju s'u në Mu të mor burra, dhe më bën trimin mu Aleksit ka thënë vetë degenerë. Me rob të motra, edhe e kom kap edhe ka thënë fal. Pasha këtë nëse ka rënë, se Pasha këtë nëse që të kush ndesh me ditë, ndesh me ditë edhe kap edhe ka fal. Do me fol me mua. Ta them drejtën. E jeni mundu të thonë. Jeni e ka provue, e ka provu se e kom kapshër, e ka provue. E ka, e ka provue. E ka provue. E di shumë mirë. E, e ka provu ai. Merre pyetën. Merre pyetën në telefon. Ose bjesh në live, ta pyesim bashkë. Mos mos bëu të reklamë. Merre, merre futen live, merre futen live, merre ta fusim live edhe në sy ton kom ja thon, a vërtet që kjo është gjë si kom mos me O bando. Bando, unë thash për autoreklamat i lem. Unë të thonë për shka ti më O vlla, unë qosha çuni marr pshim nëse s'ka nëse s'ka historia si më ka si më ke thënë kështu para teje, masi deshe me përmend Aleksin. Jo, sa ti më shokon. Ço qensha çuni marr pshim nëse s'është e vërtet. Sa më ka thënë unë kështu në live. O shok, a kena po me lojë me sytë tonë live? Dakord. Aleksi nuk më shajt me rob vetëm prej miqve të tij se unë jam rrit me miqtë e tij në parë, nësh me ditë. Jam rrit me miqtë e Aleksit, në lfort qysh mi. Herën e parë e kom e kom lënë prej miqve të tij. Nuk më intereson okay. unë duja mu për kryet nënës për ta dish. Që ta që ta dish. Unë për shok si hap ti, si na miza, si na miza kush të thonë. Miza jeni pasha familjen për mua. Të tonë. Mos di që jam kam gatron, më akuzove mu për diçka ti. Edhe të një argument të një ku më akuzove të betohen vort motës. O ku, o ku shumë, me, me, me që the, me, me që the ti si mund së një bi Aleksit, am, am ke thonë ti merre Aleksin? Po unë i kam shku, kam hi mrena atij. Am ke thonë mu, mu, ti, am ke ofru në telefon WhatsApp merre Aleks Vishën? Po. Londër. Po. Shumë bukur. Së më the, po, ma, po, ma si sta, ma si sta, ma si sta merr menja se si një bëjnë Aleksit, po shumë the mu bjerë Aleksit, po që mirë, bro. Po ti shqiptar, gjë me vëmendje. Aleksin e diton shqipnia se kam pas qef miro, e ka pas qef më mra se kena pas probleme tona. Diferenca se nona të motra se kena shakur njëri tjetrit. Kam shku. Asun, asun me pas e kena shot kur në në botën e tjetrit. E diton shqipnia se mbone me fol, kam shku, kam hi te lokali mren. Në koms, pa e marrë vesh ti, as kërkush, as live, as një gjo, i kam thonë shok, jam i to për një tok sene, se unë dyshoj e më kanë bo, tu i ra njerëzit më kanë thonë kesh ti. Kam marrë Kuranin, ma ka ulë si bon shqiptari, shqiptari bin, me dorën Kuran se unë s'kam fut njeri një teme me të sha. I kam shtrëngu dorën, e kam ikë punë teme për mu në rregull. Edhe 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 ula se kam ula se më Jetë të jetën veprim kam bërë dhe unë shok. Nuk e di, ty të kap shumë në krye ditë në live shok. Për mu më ma bon kush një ton live. O ku o ku shok, unë ta po për për sha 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 shpikë kam se më më ke ofruar 100 euro Miro Aleksit. Ha? Ti më ke ofruar mua Miro Aleksit në Londër. Jo ti, më se si si si. Mu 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 më ke thonë, ai bje ti apo në kesh më ke thonë. Më ke thonë kam një Me çe me çe me me çe me çe po më thuaj apo frikën. E unë ta thash, unë ta thash, kom shkue, i kom shkue, edhe më ka thonë valla s'kom punë me ty, të kërkoj falje, e kena marrë dorën njëri tjetrit, e kena më punë me tonë, desh me e ditë. Ajo ka 3 vjet që të thonë. Sa për frikë, sa për frikë unë Aleksin. Bjer Aleksin po të shnu, bjer Aleksin po të shnu live, folim treshën. Folim edhe treshën, nuk ka problem. Argumente që të fol janë 2022 më kanë rrëshmi se më pa kanë vetë lirë kisha shku siç kam shku e nuk ka kanë nevojë. Mos më bëse ja shaj robt Aleksit që dash i thom i ke thonë Aron të kom shurr banditin në krye. Jo, ja shaj robën që dash e ja shaj ja shaj në sy tëm. A kupton? Ne në se tani do me bën. Nëse të ka thonë ky ty kush do ashtu unë ja shi rob në pjell. Nëse të ka thonë nuk ka thonë që këna. Nëse të ka thonë Aleksi, nëse të ka thonë kush, ja shi rob në pjell. Okej. Nëse të ka thonë kush, kupton? E kom pa, ja kom të zini, kom të sotë të Se për zotën e madh. Nuk të marrin mua vetë ty. Jo, vlla, si e ka thonë, unë të thash. Arsyeja ku më ka thonë ai kisha do, unë jam kon shok me dhëndrat e vet, jam rrit 7 ditë më ka një pjatë. Unë nuk më shaj direkt ashtu se për respekt aty. Edhe tha, po të vedha, hajde, ço më tash se të vjet aty për 2 minuta. Po ka ardhur e ka provuar pra më ka thonë. E nuk e di na çka ka thënë. Po na live po am si kingjë. Si kingjë? Unë unë i thash, nuk ka si kingjë, unë i kom thonë, për sha vje Alex, nuk ma nuk ma thonë, ma thonë live-in. Për sha të marrë për 5 minuta. E di shumë mirë edhe ai. E di shumë mirë edhe ajo kusha. Nuk e di. Po mos më fut në tripa se unë po shoh ata i mrapa, mrapa do më caru pa edhe shojnë për unë të përgjigj akuzës si më bone mu dhe me vërët motër së bona be, se si është historia. Tani që të intereson ty me të bon dallavere, unë nuk jam për këtë punë shumë. Se unë dallavere ti paguj me burg, e e rep shtëpi edhe me punë. Avla, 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 kum të thonë shok, gjëmu, gjëmu, mua, mu nuk ka pjellë motrë jo Aleksi që ndje për 5 minuta që mëra, që t'jena dakord. Aleksi nuk e kom shajt, vetëm për arsye të miqve vet herën e parë. Në privat, kena shajt, a do me ditë vërtetën me që do në ditë, kena kon shumë privat, kena marr da se ta kry shadu me ta, ama ky si më thot mua, ja ke frikën se më kish ofru mu me rre Aleksin ky. So ne kom pas mundësi me rre Aleksin, kom pas mundësi me, kom pas mundësi me ja plagos vllajn, kom pas mundësi me rre Aleksin, kom pas tëna mundësi të arën djali. Jo me mua arën, se para me ju jeni shumë vogël. Po e kena pa, po. Unë kom kap trupa, ju keni, ju keni kap kara akusha për mua. Kena pa banditi, kena pa tana, natën. Po, unë kom kap trupa. I kena pa, po. Qa keni vra, keni po, i kena pa tana. Und damit enorm zur Beliebtheit des Clans beigetragen. Tana i kena pa. Vrasjet e presin. Stres, shumë stres. Më se nuk ka djali keq kësë rrjedh dhe i familjes mirë, se unë nuk kam gjakon me ta më për zotin, ma ka të pështrim për vjetën vjen këtu. Në rrjedh prej familjes mirë, s'ka ka me dali keq banditi, për jep gojë sport, gër, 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 gër. Muhabet kat. Unë thash, unë u betohem n'vërr t'motrës e të babës se mu më ka marrë Sami 100.000 herë, më dhimë është djalë se tu shku si pula pa kry, ka dalë, jo i thash unë, pe kry që kam me kry, jo. Tu më lut le, nuk ka Sami sherreve, o shoku. Nuk kanë Sami sherreve të për, të për zotin e madh. Në dim sendet nëse qa duhet për me bon sherre se. E qa duhet për me bon sherre i po aj. Bëjnë shok se nuk është ai sherre, mos e përzini sendet kush është to. Unë jam të njëjtë një asaj fjale se i kam betu në 2022 se më keni sharë rëp me 80 para legenit e unë isha si kinq, kujtoshit ju se një mu. Uuuu, ja i urtë, jo është se më urtë. Thjesht nuk mund të foli, se s'më ban me folë, s'kryet gja me të folë. Ja ke Sami, Sami, se se kujtoni se Sami, po Sami ka fajet me si me o për zotin e madh tana fajet e ka, unë s'e di pse merret me me kërkan me me u ras kallaren tënde i kur pjerdhe mos e vëllon as me mes as me më më kërkuj mundësi di ka hap një adresë tjetër gjuj vetë luj me kinez e marr për zotin e madh se s'qesin stres sa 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 s'din se ki o vëlla. Sa sora njerëz.